Boksier I njohur Robin Krasniqi dhe modelja Marigona Krasniqi janë bërë prindër për herë të parë. Boksieri dhe Marigona kanë mirëpritur në jetë një djalë. Kujtojmë që muaj më parë çifti kurorëzoi dashurinë me një dasmë madhështore në Kosovë, duke zbuluar më pas edhe gjininë e fëmijës së tyre. Kujtojmë që gjatë një interviste që dhan pak muaj më parë, ata zbuluan dhe se si janë njohur. Marigona tregoi se njiheshin prej vitesh, por nuk ishte asgjë më shumë sesa miqësi. Më pas, me këmbgulljen e vazhdueshme, boksieri ka arritur që ta bëjë për vete modele mbukuroshe. Jemi njohur prej 6 vitesh, ke pasur një raport miqësor, tha Marigona, ndërsa Robini shtoi: "Zemrën jam mora me shumë punë, por me të vërtetë jam shumë I lumtur që sot jam me Marigonën dhe po krijojmë një familje. Është durata më e madhe që kam marrë në jetë," thot ai.